Po pati dëshirën, erdhi dhe këtu në Tiranë, sepse unë thash e kam takuar. Po, po. Ishim rastisht. Ajo erdhi, erdhi që ishte afër. Do, ishte e Ama Vera është një artistë për vetë, është një gruaj jashtëzakonshme, atë babë e nënë, domun e Dua Lipa s'kishte dalë atëherë kështu. Ishte e vogël. Jo, nuk e kam njohur në atë kohë. Foto tjetër, jo, ishte e vogël. Asemblin e saj nuk e kam ditë në atë kohë. Jo, po ishte e vogël, ishte e vogël. Foto tjetër. Ambasadori. Amerikan. Ambasadori amerikan. Donald Lu. Po. Çfarë mendimi keni? A keni pasur marrë gjë më mirë për Eliotin, për Eliot Engelin? Jo, do shkojmë te Elioti, po kalojmë këtu një se ai Eliot Engel është ëmbëlsirë atje, është shërbet. Harry Barraktari, një nga njerëzit më... Këtu jeni në Lezhë. Në Lezhë. Në po, jemi tek kompleksi memorialis. Memorial, po, i Skënderbeut. Po, u shpalla ditë ai, Elioti, qytetarë ndjerë i Lezhës, e negociova me të franin që është aty tani. Kryetarin e bashkisë. Kryetarin e bashkisë aty. Ato u angazhuan me shumë seriozitet e gjithë personeli. Edhe për këtë arsye erdhi ambasadori që shoqëroi Eliot Engel. Të them një detaj që është pak i dhimbshëm, po do ta them. Po. Ne kishim planifikuar me shku bashkë me Lul Bash, në atë kohë isha këshilltari i Lulit. Ajo për ju dhe kur thash. Dhe u mora me organizimin e këtij aktiviteti, edhe bërëm një gjë shumë të bukur. Një ditë para se të shkonim, filluan sirenat. Erdhën njerëzit me ato kufjet në vesh, rojet një 2 orë përpara KPD-ja, njëri ishte ke ura lanës, njëri ke hyrja e lanës, njëri ke shkallët e PD-s. Po çfarë ndodhi? Dëgjoj, tjetrin katin e parë, tjetrin katin e tretë, se do vinte Donald Luja, që kur e pashu Washington e doli në rrugë me gjeti taksi, mullims, po këtu vinin me sirena. Ke parasysh se çfarë bëhet këtu në këtë vend? Gjithë ambasadorët këshu janë. Po gjithë kështu janë. Edhe në pushtetin e PD-s e të PS-s. Po po, nuk po. Po pse u habitët me Donald? Po ky erdhi, u habita se erdhi brenda dhe bëri takim kokën kokë me Lulin. Unë në fakt ndajtën jashtë. Kishte për me vetë qesë, nuk di çfarë kishte brenda, mund të ishte një çokoladë apo diçka. Kur doli, ai iku Luli ishte zverdh komplet. I kishte ik boja. Po pse? Mu tha, unë nuk do vin lesh. Pse s'do vesh lesh thash për Elion? Ne mungon aty. Po mungon. Pse s'do vesh lesh? Po tha, erdhe ambasadori më tha nuk du të vish, sepse nuk du më të politizoj më ardhin e Eliot Engelit në Shqipëri. A i kishtë taku dhe kryeministrin, e taku edhe Berisha. I thash, musë më duket vendimi drejti jote, po, fund fare, ne mi vend sovran. Jo, ja, tha, nuk vi, a i më tha, s'du të me ardhin, nuk du vish, kështu të shkosh vetëm. Edhe, ja ku është fara. Tani, ambasador, kam një pyetje të drejt për drejt. Përse ka këto marrëdhënie sot Partia Demokratike dhe çuditërisht dhe kryeministri Berisha, i cili për të vërtetës marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës i ka pasur shumë të mira, po i ka pasur edhe jo shumë të mira, sepse historia e marrëdhënieve të Berishës me SBA-n është shumë e mirë, por edhe shumë e keq. Çfarë ndodhi? Më mirë se sa ju këtë pyetje nuk mund të përgjigjet askush. Çfarë ka ndodhur? Mendimi im është që dashuria jonë për Amerikën e te i kalon dashurinë Amerikës për ne një milion herë. Në që se Amerika isha që dashur, a Jakobës që keni ju në librin të uj? Jacobs. Nuk do të kishe certifiku zjedhjet e atëhershme kur u vra gjithë opozita. 12 deputet duket se janë ekzekutu. Përfshi edhe atë që ishe kryetari i Vatrës, Gjergj Kokoshi. Ata i certifikuan zgjedhjet në atë kohë dhe e lanë Shqipërinë deri në 90. Në 90-ën, një numër shqiptarësh kishin ikur në Amerikë, ishin arratis, familjet kishin vujt. Ata e panë se çka ndodh. Deri në atë Betullah Desani ka botuar një libër me të dhënat të CIA-s për Shqipërinë deri në 90-s, po unë kam gjetur që ka shumë gjëra aty të cilat janë nuk janë shumë serioze në kuptimin e raporteve, sepse ata e kanë marrë raportet nga informator pak më shadat pa besueshëm tamë. Po, është tjetër gjë kjo. Ardhja e Amerikës në atë kohë ngjalli një dashuri të pafund dhe të legjitime shqiptarëve për Amerikën. Por ndodhen edhe gjëra të cilat një burr shteti që e do vendin e vet nuk i toleron deri në masën sa të bëhet kërësisht i pa konsiderush në vendin e ti.
dhe Berisha pikërisht e qëndim ka marrë. Pse janë sot ato marrëdhënie të tilla? Për mendimin tim, Amerika e principeve, e standardeve të trutjes drejtëve të njerëzit, nuk është ajo Amerika që erdhi në 91-shin këtu me George Bushin e parë, dhe nuk është Amerika që duhet. Po pse çka ka ndodhur? Ka ndryshuar Amerika? Po, tani. Çka ka ndodhur? Më thuaj ti mua, në qoftë se sot në Tiranë një gej, një homoseksual, rrifet në bulevard, e di se çfarë ndodh në Amerikë? Çfarë ndodh? Protesta më e madhe për kështu homofobi. Që rrifen sot gratë parlamentare në derën e parlamentit dhe nuk lejohen me hy në sallën e parlamentit, edhe ato që nuk janë përjashtuar, nuk reagon. Çka ka ndodhur? Sepse nuk e them unë këtë, kjo që them tani nuk ka autorsinë time, ka autorsinë e amerikanëve që njohin Amerikën, që në Amerikë ekziston një ashtu quajtur deep state, një shtet brenda shtetit, i cili e komandon shtetin. Deep me dy e. Po. Deep state, një shtet i thellë, i thellë. Në thellë. Ai është i padukshëm? Po. Jo deep, shkurtimi i fjalës department. Jo, deep state. Dhe atje në deep state është Amerika vetë në problem me atë lloj shteti. Është çike kështu kjo shumë ngatërruar, më thoj pak më shkoj që të lutem ambasador. Atë më shkoj. Domethënë, pse Amerika e shpallën ungrata se liberisht? Më thuj një argument që kishte Amerika që ta ka dhënë ty kur e ka shpallën ungrata, edhe un futem te njerëzit që nuk kanë gëzuar. Jo, nuk them au gëzuar, nuk flasim emocionalisht. Nuk, domethënë, është shpallën ungrata kryeministri dhe presidenti i vendit. Kontrapyetja ime është cilin argument i ka dhënë ati kongresmenit Zeldan Zim, duket mos e ngatroj emrin se nuk jam mirë me emrat. Çfarë përgjigje i ka dhënë Antony Blinken në Kongresin Amerikan kongresistit kur i ka thënë, "Pse e keni shpallur atë?" Çfarë përgjigje ka dhënë ai në një gazetar? Jo, okay, ambasador. Pra, me informacion, deep state, me informacion që keni ju, çfarë ndodhi sepse ju jeni njëri kompetent që mund t'i përgjigjeni kësaj pyetje, sepse po, ne dimë dhe kuptojmë atë që kuptojmë ne. Unë nuk e marr atë flamur që t'ja përgjigje për çdo gjë që me atë kompetencë. Ju faleminderit për. Jo, e kam fjalën këtu, ambasador. Po. Sali Berisha është ai që në 92-shin, 93-shin është pritur në shpinë e bardhë, s'ka përfaqësuesit shqiptar si pritur Berisha. Është ai që priti George Bushin këtu, është ai që në atë moment u shpall dhe pavarësia e Kosovës, pra ke disa rekorde që zoti Berisha i ka këto. Nuk, ke përmend një emër në gjithë diskurs të tashëm, i cili është krucial. Fjalën Kosovë. E thatë, po pra, se po jo. Shpallë edhe pavarësia e Kosovës? Por 93-shin i tha në zyrë George Bushit. Po. Në hartë. 92-shin. Në fetë, ishe për, sa ishe për president? Po. George Bush plaku. Po, vija kuqe. Po, pra, vija kuqe, e ka shtuar në hartë. Po, jo, këtë janë fakte këto, nuk janë fakte mia. Dakor, tani. Lobet serbe, të fuqishme, të mbështetura nga Rusia dhe nga shumë lobe të tjera antishqiptare, ata e kanë bërë? Arritën që të sjellin në agjendën e politikës së shtetit shqiptar ndarjen e Kosovës. Shteti shqiptar thashë. Kush është? Kryeministri shqiptar ka folur për Ballkanin e Hapur dhe për ndarjen e Kosovës. Ambasador, për shumë respekt dhe njeriu që i doli përball ndarjes së Kosovës ishte Sali Berisha. Pra prishi një projekt antikosovar, e ka prishë, këtë e ka meritën historike Sali Berisha, të adish. Prishi një projekt antikosovar, antishqiptar, të një dore, brenda shtetit shqiptar, që është a gjithashtu deep state. Do me të thënë me emën? Po. Me emën është. Po. Familja Soros dhe Blinken janë një. Blinken është në detyrën e shtetit që e merë vendime dhe nuk e përgjigje. Nuk e për që parashikuar këtë që ambasadori i Shqipërisë në Britani, Mal Berisha, të flasi kundër sekretarit shtetit. E para e një njëri lirë e si e më ambasador. Ja, ambasador unë së të gjithë do titullin. Po, e kam fjallë. Jo, titullin e kam, po kjo zëto që në t'jenë sklavi një i një kohë kur unë dakord, po unë drejtojmë ambasador në rastin konkret, në rastin konkret ne lexojmë gjanat. Në qoftë se një njerëz që korruptohet në Shqipëri si Megonikoll,
dhe dënohet nga gjykatat amerikane. Cila është simbolika e ardhjes së Antony Blinken në Tiranë dhe thotë që njeriu që keni korruptuar oficerin e FBI-t, jeni burri më i mirë dhe lideri më i mirë në Ballkan. Tani këtu na delet simbolika. Na delet Dirama Superman, i ka bërë Dirama këto? Dëgjoj. Superman mund të jesh për të bërë gjëra të bukura siç i ka bërë Berisha, futjen në NATO, heqjen e vizave, shpallin e pavarësisë Kosovës. Mund të jesh edhe Superman që korrupton njerëzit. Korrupton njerëzit, e kap shtetin. Jo, Rama i ka bërë të ka arritur, ka kapur deri në departamentin e shtetit, se besoj dot. Fakti që ju nuk e besoni nuk e çbën të vërtetën. Rama ka kapur departamentin e shtetit. Edhe një herë, fakti që ju nuk e besoni nuk e çbën të vërtetën. Tani unë e vërteta është vërtet. Unë nuk jam negativ ndaj asaj çfarë. Unë mund të thoja që Antony Blinken mund vinte një muaj para se sa dënohej me Gonikull, mund vinte edhe 5 muaj mbrapa. Po nuk do të vinte ditën e dënimit. Ai sfidoi gjykatën e vendit vet. Dhe nuk është nderë për Amerikën. Do të thënë, në qovë se fila vjen, fiton Donald Trump zgjedhjet në SBA, iqet vendimi në Zoti Berisha? Këtë nuk e di se nuk e di se janë procedurat atje. Dhe nuk është se di në një, si më thënë, lidhje në toksorët, me disë Berishës edhe Donald Trumpit që, më falë, edhe mund të eksistoj, edhe mund të eksistoj. Praktikisht, me të drejtë Zotit, me të drejtën që njerëzit duhet trajtohen në këtë botë, duhet me hekë sepse nuk kanë dhënë asnjë argument deri më sot. Nuk kanë dhënë asnjë argument. Dhe në këtë drejtim, a mund të bënde jurikim politik personale që është akuzuar në Shqipëri? Ka shumë gjëra të cilat, një nën punë si shtetit, kur është një detyrë, ose i sfumon, ose i egzageron. Ajo nuk ka bërë gjëra që nuk kanë qenë në politikën e Soros dhe Blinkenit në Tiranë. Por duhesh ajo të ishte dora e vendosur e keqbërëje në këtë vend dhe i bërë. Sepse të përmendish barin popullit shqiptar, të përmendish barin që është një slogan i dal nga goja e diktatorit të këti vendi dhe të identifikohesh vetë duke qenë në pozitën ambasadorit të Amerikës, është e papranueshme. Kryetarit Partisë Demokratike ja tha, jo? Po ja tha, sepse ai nuk ishte i zotë me i thanë stop këtu. Si s'doli njëri, po si s'doli njëri, ti mos e linde 9 vjetat të përzim bashën? Të pyës diçka, i ke parë në mëngjes në gjarën ke parlamenti? Po sigurisht. Po, nuk doli një djalë nga ata me thanë, une hekte kufje nga veshi, hekte rrypin nga brezi. Të gardës e këni fjallë? Po, edhe themë, kjo që po bëni, është pa drejtë, unë do shkojnë në migracion. Po ja e bërje i gardës, po këtu së të bëjnë ata, të iluminuarit ata, profesusit. Nuk të del një shqiptar. Pse? Se kam frikë, si në 24, se besoj këto. Pse nuk të fusin burg si Saliani, thuti? Nuk të fusin burg? Cili ligje ka dënu Saliani? Më thuj nenin, artikullin e kodit penal me cilin dënohet njeriu në Shqipëri për atë që është dënuar. Më thuj një. Gjithë jurisprudenca. Nuk është dënuar njëri sot për shpifje me një vitë burg, thë. Gjithë jurisprudenca shqiptare e kualifikume në çdo televizion, çdo natë të tregon që në tregon një kodin penal artikullin me cilin është dënuar ky njeri. Pra, sot gjithkush mund dënohet edhe pse nuk ka një nen në kodin penal.